Dy rastet të ushtrimit të lojrave të fatit online janë goditur në qytetin e Beratit dhe përpastojan vënën hetim 4 persona. Gjatë kontrolit ka rezultuar se 19 vjeqari i identifikuar si KH organizon të lojra fatin në ambjentet e një lokali në pronsi të shtetasës e gjëtë 35 vjeqe. Dy të rinjt janë vënën hetim nga policia. E një ta përdore edhe nga dy personat e tjerë të vënën hetim, ku 50 vjeqari dhe 36 vjeqari kushtonin aktivitetin e lojrave të fatit në një bar kafe në cilësin e provës materiale u sekuestruan tre aparate celulare të cilë dyshohet se përdorishin për ushtrimin aktivitetit e lojrave të fatit.